dimri në kukës ka shenjat e tij. Më herët se në pjesën tjetër të territorit të Shqipërisë, përmes grykave të maleve, erat e forta kanë ulur ndjeshëm temperaturat. Shqetësimi kryesor sot për banorët e Ktushëm lidhet me sigurimin e druve të zjarrit. Në balkona apo pranë pallateve shihen stive të vogla. Të paktë janë ata banorë që kanë siguruar se si në duhur, kjo për shkak të vlerës së lartë të 1 metër kub. Dro shkohë, shlonë në barë, dro shtetë janë. Jina pa pore, një që një këtë në qënë, a me lotë dyqët, a me hangër, a me poja. Shmimet janë katastrofë, shumë shtrejtë. Se shmimet shtrejtë, vërfria po. Nga nga tjetër, në kukës ndodhet vetëm një pikëshitje e druve të zjarit dhe tregtarët flasin për mungesa në tregë. A një pikatit, ku ishte agjensia, si thyrë të në, pa të jashtë 70 cm. E me të kupit që i thuj, këtë me e përmëna shumë shtrejtë. Po qëninat në librash dhe përrejnja si janë befasuese, për balla tyre në kukës, një metër kup dru në këto qytete arriti 60.000 lek të fundjavë. Nuk është e përbalushme, ne prisim një qëmim diku këtë 35. Për një familja në librash duan më tepër se 500.000 lek të vjetra, në një kohë kur 80% e populatës ngrohet me dru, sepse temperaturat shkojnë në minus 10 gradë Celsius. Një familje i duhet 10-12 metro kub që të përballojnë dimrin, si vitur rritur 2 fish afërsisht çmimi druve. Nga zyrtarët e bashkisë mësohet se çmimet kanë kapur një vlerë të tillë, për shkak të druve që shkojnë në Greqi. Jemi afër druve, afër stravën, të kemi stravën shumë afër, e kur vjen puna që nuk furnizohemi qyteti me drugët. Një e qonë në Greqi, një e qonë një Italie, nga e qonë e transportojnë drugët se ka leverdi më te prave. Si pas për logaritjeve në Librash dhe në Përrenjas, duhen më tepër se 120.000 metër kub druzjarri për ngrojen e populatës, përfshi këtu ngrojen në kopshte dhe shkolla. Me gjitha të duket se ky vit do tjetë i ashpër për shumë zona, jo vetëm për shkak të temperaturës e ullët, por për mungesën e druve në tregë.